Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Shfuqizohet përfundimisht mekanizmi balancuesit në Maqedoninë e Veriut që garantonte përfaqësimin e drejtë në raport me numrin e popullsisë të shqiptarëve në administratën publike. Anëtarët e gjykatës kushtetuese vendosën shfuqizimin e mekanizmit pas vendimit të datës 18 shtator për pezullimin e tij. Padia e ngritur në gjykatën kushtetuese u hartua nga ish-kryetare e Komisionit për Antikorrupsion, Biljana Ivanovska. Me të konstatohet kushtetueshmëria e dispozitave ligjore që kanë të bëjnë me kushtin për identifikimin e përkatësisë etnike gjatë konkurseve publike dhe punësimeve në administratë, mekanizmi balancuesi të shtëpisë së marrëveshësorit. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut, Histre Mickoski, konfirmon se është i vendosur për të respektuar kushtetutën dhe ligjet në lidhje me marrëveshjen e Prespës dhe përjedhoi marrëdhëniet me Greqinë. Kam qenë i pari në vitin 2019 që kam thënë se marrëveshja e Prespës është realitet. Nga ana tjetër, kur vjen në këtë pozicion, ke dy zgjedhje: rrezikon të izolohesh dhe e dyta të luash për të bërë miq, ndërsa për të bërë miq do të thotë të respektosh kushtetutën dhe ligjet, deklaroi kryeministri i Maqedonisë së Veriut. Opozita shqiptare në Maqedoninë e Veriut akuzon qeverinë e VMR-s për bllokim të projekteve në infrastrukturë në vendit. Ka ngjecje dhe shkurtim mjesht të projekteve në infrastrukturën rrugore, siç janë korridori dhe 10D, autostrada Shkup-Blac, rruga Tetov-Prizren. Bëdish për shqetësimet për ngjecje dhe shkurtim mjetesh të projektesh kyçe në infrastrukturën rrugore, siç janë korridori 80D, autostrada Shkup-Blac dhe rruga Tetov-Prizren. Kontrolli i përbashkët i kufive, Hekurudha dhe projekte të tjera që kanë të njëjtën rëndësi strategjike për vendin. Sipas BDI-s, korridori 8, projekti më i madh dhe më i rëndësishëm i shtetit që nga pavarësia, i cili lidh Maqedoninë e Veriut me Republikën e Shqipërisë dhe vendet rajonit, është një nga arteriet kryesore për zhvillimin ekonomik dhe integrimin rajonal dhe europian, dhe sot përballet me shkurtime fondesh nga qeveria. Sipas BDI-s, kjo qeveri tregon se nuk ka vullnet të ndërtojë autostradën Shkup-Blac, ndërsa projekti për ndërtimin e rrugës Tetov-Prizren mbetet vetëm premtim parazgjedhor. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti e ka quajtur luftë hibride publikimin e përgjimeve të reja ndërmjet Mila Radoçiçit dhe shefes së grupit parlamentar të vetëvendosjes Mimoza Kusare Lila. Unë kam përshtypjen se këto kohë do të intensifikohet lufta hibride ndaj qeverisë sonë dhe grupit ton parlamentar, tha shefi qeverisë në Prishtinë. Sipas përgjimeve të publikuara, Mila Radoçiç nuk dëshironte të bëjë pengesë për kalimin e projekt ligjit për pagën minimale dhe për votimin e një kandidati për gjyqtar në gjykatën kushtetuese. Më shumë se 1200 familje në Tiranë do të mund të përfitojnë nga programet e strehimit social. Këshilli bashkiak i kryeqytetit vendosi kriteret e reja për përfituesit. Në këto kushte, familjet e pastreja në kryeqytet do të kenë mundësi që të përfitojnë subvencionim të interesave të kredisë për blerjen një banese. Kemi rikalkuluar përfitimin që norma e fondit, pra norma e kësaj kredisë mund të jetë më e madhe, sepse ajo që kemi kuptuar që duhet të ruajmë hapin e tregut. Ndaj duhet falenderoj Mekin edhe Endin e banesave, ne kemi arritur në një konkluzion për ta indeksuar gjithashtu dhe këtë rritje të çmimeve që ai që do marrë një shtëpi me kredit but marrë vërtet një shtëpi që ia vlen të hyjë të kësaj marrëveshje me bashkinë dhe pastaj edhe me bankën ku bashkia do paguajë interesin. Kështu që kemi dakordsuar për 1200 familje, pra do të hapim shumë shpejt aplikimet për 1200 familje dhe për gjithë ata që thon. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Veljaj premtoi se së shpejti do të hapen aplikimet. Më përpara mosha e çiftit ka qenë deri në 35 vjeç. Sigurisht edhe kjo ka ndryshuar me kohën, ka njerëz që martohen më vonë, kryejnë familje më vonë, kështu që edhe këtë kriteri kemi çuar deri në 40 vjeç dhe për 1200 familje për këtë vit kemi këtë super lajm dhe ne do të kemi një thirrje publike ku në fazën e parë aplikimi do të bëhet vetëm nëpërmjet e-Albania dhe pastaj në fazën e dytë do të jetë le të themi një dokumentacion fizik. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.